ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد، الله سبحانه وتعالى primirësi stina apo si stina ka bo që disa prej njerëzve me zil me qenë shëshus pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si shëshus pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allah i ka zil njerëz më të mirë, sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mesudi radiallahu anhu të regon në alajmëron neve që shë transmeton Imam Mahmedin musnedin e ti se Ibn Mesudi radiallahu anhu ka thon inna Allahe nadhara fi qulubi l'ibad, me dërtet Allah ka shiku në zemrët e gjith robërve, gjith njerëzve, gjith robërve ti prej filimit dhe njeri ju të parë dhe njeri ju fundit. فوجد قلب محمد خير قلوب العباد. هذا كاجيت زمن محمد صلى الله عليه وسلم، زمن ما مير بكيت نياز بكيت روتي. فاصطفاه لنفسه. فانا يا الله ابرزيل محمد صلى الله عليه وسلم فرويت نتينا. فما با تدرغوات فوندت تا الله سبحانه وتعالى. فابتعثه برسالته هذا دربي مشبوغ نتينا. فصاحبتي من مسودي ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم. فصلى الله فصلى شكون زمرا محمد صلى الله عليه وسلم. إذا كفزيل محمد صلى الله عليه وسلم سيدرغوا رفون لديتنا فأبقى شكون زمرا تربرتي. إذا كجيت زمرا متميرة يان زمرا تشوغت بيغامي صلى الله عليه وسلم. زمرا متميرة مص محمد صلى الله عليه وسلم مص بيغامي رتير يان زمرا تشوغت بيغامي صلى الله عليه وسلم. فجعلهم وزراء نبيه. فقد أصيحت الله إبواني أتا منيسرا زرانسة محمد صلى الله عليه وسلم يقاتلون على دينه سلت لفتوين فين الله سبحانه وتعالى. فما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن. فعند أد ابن مسعود يقول أد مسلمان تشوهن تمير لما مسلمان تشليم يقوب وشوك تبعون يصف أد بيبر سيأتا شوهن تمير أيش ترى الله أمير أو كونسيدروت أمير. وما رأوه سيئا فهو عند الله سيء. كونسيد بيبر سيشوه انت كيشة أيوه يبرأو تعالى الله سبحانه وتعالى وشتا كيشة. وابن مسعود رضي الله عنه نكت في والتينا فنا ترغان سشوك تبقى من الساسان يان برزيل ديرك بي الله سبحانه وتعالى مجين سي برزيل صدر ششوث محمد صلى الله عليه وسلم. كيو كريت كاشين في مرسيس edhe usis madhe që vetëm Allah subhanahu wa ta'ala e dëmë se i ka zedhë të njerëz si që shëthus Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. I tashtu Allah subhanahu wa ta'ala thot wa rabbu ke jakh kluku ma jesha'u wa jakhtar. Zotit zkrijon qka dëm, mirë po edhe zgjedh qka dëm. Ma kane lehumul khira, njerëz nuk kanë kufar ndikimi, s'kanë kufar zgjedh, nuk ju takon zgjedh atyre. Vetëm Allah subhanahu wa ta'ala është ai i cili zgjedh çka do nat. E zgjedh cili vend më kanë më i miri, e zgjedh cilin person më kanë më i miri që e meriton më kanë i dërguar i fundit, e zgjedh cil persona kanë më qenë më të mirë, janë më të mirë për kanë më qenë shoqëz Muhammed sallallahu alaihi wasallam kështu më radh. Cili mua i kanë më qenë më i vlefshëm, cili atit kanë më qenë më mira, po Allah subhanahu wa ta'ala është ai i cili i zgjedh këto gjëra. Pasaj shokët e Muhammed s.a.s. kanë lanë fjallë, kanë lanë mendime, kanë lanë këshilla, kanë lanë porosi, cilat janë shkollë shumë e madhe, janë shkollë shumë e mirë, në të cilë shkollë janë eduku gjeneratët që kanë arë pasyre, janë eduku të abim, gjeneratët më sahabëve, i kanë ndëgju të thanjet sahabëve, shokët e pejgamberit s.a.s. i kanë studiu edhe i kanë futë njëtë në tyre, i kanë praktiku njëtë në tyre. Gjithashtu në këto fjallë në duku dhe gjeneratat tjetarët edhe
njerëzit e mirë që kanë ardhur pas tabinëve i kanë marrë si derse, si mësime, si udhëzime për jetën e tyre, si me vepru, e si mu gjind, si me të i kalu sprovat, e si me falendru Allahun, si me falendru Allahun së mandat për të mirat që Allah e ka tyre. Fjallët e sahabëve, mendimet e tyre, dietat, edhe njerëzit e mirë, gjithmonë i kanë marrë si këshilla, si porosia dhe si mësime, mbi cilat e kanë bazuar jetën e tyre. Nuk është udi pse Allah subhanahu teala ja ka dhënë këtë gradë këtë shkallë kaq mal sahabëve shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ata kanë qenë personat me cil njerëz, me cil Allah subhanahu teala ka qenë i kënaqur. Allah subhanahu teala krijuesi i qiellit dhe tokës na ka treguar në Kur'an që është i kënaqur me këta njerëz. Këta njerëz e kanë arritur kënaqësinë e Allah subhanahu teala. Laqad radiya Allahu anil mu'minina idh yubayyunaka tahta shajara. Allah ka qenë i kënaqur me besimtarët, me shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kështu i drejtohet Allah subhanahu wa taala Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Allah ka qenë me ata besimtar, ka qenë i kënaqur me ata besimtar, cilët ta ka dhënë ty besën ose besatimin në tan. Por kjo ka qenë ngjarja para se më shku marrëshja e Hudejbis. Allah subhanahu wa taala ka qenë i kënaqur kur besimtarët, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ja kanë dhënë besën që kanë me luftu dërët e njeri ju i fundit për me mbrojt Muhammedin s.a.s. dhe fejnë islam e fejnë Allah s.a.s. Për këtyre sahabeve ka posë muhajgjira, ata që kanë bëha i gjërat për jitë Allah s.a.s. kanë lanë Mekën, i kanë anë pasur një shëpit e tyre dhe kanë bëha i gjërat Medine. Për këtyre ka posë ansar, dihmetar, ata që kanë dihmu Muhammedin s.a.s. fejnë Allah s.a.s. Dhe kanë dihmu në kohën ku gjitha parefiset. Gjith njerës kanë hejsh dorë për pegane e s.a.s. Por është një pakisë të vogël për muhaxhirëve, kur gjithë njerëzit ja kanë kthyr shpinën, Muhamedit sallallahu alajhi wasallam kanë qenë ansar, ata të cilët e kanë ndihmuar Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Ata të cilët e kanë ndihmuar fen Allah subhanahu wa taala. Çfarë vlerë e madhe, çfarë dhënie e madhe, çfarë kontributi i madh. Në kohën kur gjithë njerëzimi ka qenë kundërshtar, edhe armiqtë e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, këta kanë dalë në gatshëm me mbrojt Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe fejnë islam, fejnë Allah subhanahu wa taala. E kanë mbrojt me fjalët e tyre, e kanë mbrojt me veprat e tyre. E kanë mbrojt, e kanë ndihmuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me shpatat edhe shpirtrat e tyre. Radiyallahu anhu. Në dersën e kaluar kemi marrë një prej muhaxhirëve, edhe kemi medituar, kemi studiuar thanjet e tina, ka qenë Abdullah ibn Mesud radiyallahu anhu. Sonte inshallah do të marrim thanjet mendimit e njërit prej ansarëve. Qfar kësila dhe qfar përësina kalon e shogëve tina, në zansave tina, e dhometit neve së umet islam dhe në ditë në kjavit. E kjo është Abu Dardaja radiallahu anhu. Abu Dardaja, Muhammed s.a.s. që ka thonë për ta, në hadithit cili është mursel, mirë po me rrugë tjera bëhet hadith Hasan, pra në hadithin mirë që pranohet, ka thonë hakimu hadhe il umme, Abu Darda. I urti, i menqër i këtë umet i kush është Ebu Dardaja radiallahu anhu. Përveç që ka qenë personi cilin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka cilësu si i urti, i urti këtë umet, Ebu Dardaja ka qenë robi mirë, robi për ullu ndaj Allah subhanahu wa taala, edhe ka qenë zotri pi zotrive të atyre që kanë lexuar Kur'anin, për atyre cilët e kanë mësuar Kur'anin përmesh në kohën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam kanë qenë pak. E prej tyre ka qenë Abu Dardaja radiallahu anhu. Abu Dardaja ka hyrë në islam, ka hyrë në islam dhe u bë musliman në ditën e Bedrit. Pastaj ka marrë pjesë në luftën e Uhudit, në gjitha luftrat tjera, në gjitha betejat tjera që ka bë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam kundër armiqve të fesë. Edhe në ditën e Uhudit, në betejën e Uhudit, kur e ka bë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam se Abu Dardaja po lufton armiqt e fesë, armiqt e islamit, mushrik i lojtartë, edhe si po e mbron Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, në ato momente kur gjithë tjertë kanë ikë prej fushë betejës, kanë qenë vetëm një pjesë e vogël, ata cilët janë bledhë në rast Muhammedin sallallahu alajhi wasallam dhe kanë mbrojtë. E për gjyri ka qenë Abu Dardaja. Atër Muhammedin sallallahu alajhi wasallam ka thonë njëm el faris o uajmir, sa kalor si mirë, sa luftetar i mirë është uajmir, o uajmir është emri e Abu Dardas.
Por Muhammed sasam e ka lefdru luftën e sakrificën e ti që e ka bo për fejnë islamet, për fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Pra Bedrdaja ka qenë shkollë në cilën ka pas urtësitë madhe. Në person i vetëm i ku ka qenë si shkollë, ka qenë si medrese. E mbushur plot me urtësi dhe me dije. Alhamdulillah. Për këtë arsye Omar ibn al-Khattabi gjatë kohës të khilafetit të tina, Abu Darda e ka bërë gjykatë në Damaskut. Abu Darda radhiyallahu anhu ka vdekë duke qenë në Damask. Për fjalët e Abu Dardas radhiyallahu anhu, Abu Darda ka lënë fjalë shumë, ka lënë mendime të shumta, ka lënë porosi këshilla shumëta për umetin islam. Abu Darda vazhdimisht i ka këshillu shokët e tina, nxënësat e tina. Vazhdimisht ju ka lënë fjalë, mendime, që ata të ndikojnë për këtyre fjalë. Mirë po përveç fjalës, fjalëve Abu Dardaja dhe me veprat e tina, i ka këshillu njërës. Po me veprat e tina ka qenë shembull që tjerë më këshillu dhe më marë pësim, se si me jetu muslimani, jetën e tina, në arritë në sinë Allahot, subhanu wa ta'ala. Pra i ka qenë këshillus me veprat, me fjalët dhe me veprat e tina. Pastajna, ne si musliman, e kemë obligim. Të obligim për neve si besimtar është që mi shishu qëka kanë thonë sahabe qokë të pejgamberi sasë. Qëfar mendime, qëfar kësila në kalon e të neve. Mi shishu këtu kësila, mi ledzu, mi mësu për menç, mi studiu, mi meditur dhe ftyre, edhe mi fut në praktikën, mi praktiku në jetën tonë. Kjo është obligim për çdo musliman. Për arsye se çdo përmesim që kjo umet, çdo përmesim që kjo umet don me arrit në të ardhmen e tina, nuk ka mundësi me arrit ndryshe përveç për mes rrugës të rrugët për pejgamberit sa. Ashtu që kanë kuptuar dhe islamin, ashtu duhet me kuptuar dhe na. Nëse ne dojmë me arrit suksese me qenë edhe një rrugësat e saj bote, ashtu që kanë qenë musliman të parë, atë rruga edhe më është që islami Kur'an edhe sunetit kuptohen si pas kuptimit sahabe, shokve të pejgamberit sa. Ashtu që shka thonë Imam Aliku, alayhi salam. La yuslihu akhira hadhihi al-umma illa bima saluha awwaluha. Illa bima saluhat awwaluha. Nuk e përmirëson fundin e këtij umeti, përveç ajo që ka përmirësuar fillimin e tij. Don ajo fe, që ka përmirësuar shokët e pejgamberit sa, ashtu që ka kuptuar ata, ajo fe, ai kuptimi fes, kam na përmirësuar neve, nëse dojmë të qenë ashtu që shtonë Allah subhanahu wa ta'ala, ashtu që shka kërkon për neve Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, anë sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duke i studiu, duke i afon njën i tëtërit, fjallët e sahabëve, ne si musliman, kjo ndikon të ne që me pas ambicjet lartë, ambicjet fort në kërkimin e hakot, kërkimin e të vërtetës. A e në pas ambicjet lartë në veprimin e punëve të mira, në praktikimin e islamit, ose me qenë neglizhent. Duke i studiu dhe duke medituar rrethonjë dhe mendimeve të sahabeve, ato këshilla porosi që na i kalon neve, ne vazhdimisht jemi në shkollë, jemi në medrese. Edhe vazhdimisht marrim edukat, se si ne me zbatu e me praktiku islamin gjatë jetës tonë, si me jetësu islamin, ashtu që është kërkon Allah subhanahu wa ta'ala prej neve. Prandaj ai i cili ja ka kthyer shpinën në kësaj shkolle, fjalëve dhe mendimeve të sahabeve, ai faktikisht jeton në ignorancë, edhe kur nuk ka më arrit me gjetë rrugën e drejtë, edhe rrugën e cila dërgon direkt të inërësia Allah subhanahu wa ta'ala. Pra Abu Dardaja, ashtu që ka përshku pejgamberit sa son, ka qenë person i cili ka pas urtësi shumë të madhe, urtësi pashoqe, në mund që nuk mund të më krasu në asë një njëri tjetër, në asë një person tjetër, dhe gjithë historisë njërzimit. Për këtë arsye, Umere radiallahu anhu, që ju ka thonë sahabeve shokëve tjerë, hadithuna anil aqilejni, të regona në neve, për cila në neve, që kanë ka thonë dy njerës të menqën,
Atër kanë pyet kush janë të dynjas, ka thonë Muad, Muadhi, po e bëdërta, e bëdërta. Pra Muadhi, që ka në hadith e tjera, ka qenë njeri më i dishëm rrëth halalit edhe haramit. Për shokët për gamë e sasëm, ka qenë njeri më i dishëm rrëth meseleve qështjeve të fikët, halalit edhe haramit. Kuse e bëdërdoja, si që e cekëm në hadithën në marshëm, ka qenë njeri më i urtë, i sahabe dhe shokët për gamë e sallallahu alaihi wasallam. Pra, të shishojmë se çfarë këshilla, të marrim disa prej këshillave të budardas, që jau ka dhënë, jau ka lënë shokët tina, nxënësave tina dhe neve, si umat përgjithësi, me çka i ka këshilluar umetin islam. Në mënyrë që edhe ne të këshillohemi, dhe të marrim si më shumë që kanë marrë nxënësat e tina dhe shokët e tjerë, pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe umeti, tabient, edhe dietarët, njerëz të mirë, pas tina, deri në ditën e sotme. Për porosive dhe këshillave të budardas, ka qenë, sa ju ka thonë një dit, në zonësën e tina, o të bulë ilmë, kërkone dijen, përone për atyre që e kërkojnë dijen, për inë aqëstum, a nëse nuk mundi me ka për atyre që kërkojnë dijen, fa e hibbu ehlehu, a tërdoni, ata që e bartin këtë dijen, doni dijetarët, fa ilem të hibuhum, fa la të bëgjibuhum. A nëse ju nuk i dëni djetarët, atër bilemu si urrejnë e ata. Amin, bisselam. Kjo këshil, kjo porosi e Ebu Derdas, është për gjithë umetin, dherën ditën e kiametit. Për arsye se gjeja më vlerë, më ndershme në islam cilë është, dija. Nuk ka gjë më vlerëshme të Allah subhanahu wa ta'ala, sësa dhja për fejnë e Allah subhanahu wa ta'ala. Me pos dituri, me pos njëri për Kur'anin dhe sunetin. Kjo është gjë më vlefshme dhe më mirë të Allah subhanahu wa ta'ala. E cila është kjo dhja? Pra dhja për librin Allah subhanahu wa ta'ala, për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe për rrugën e sahabeve. Kjo është dhja më vlefshme dhe më mirë të Allah subhanahu wa ta'ala. Pse kështu? Pse me çfarë përfund ku e morëm në argumentin që gjëja më e vlefshme të Allah subhanahu wa ta'ala është dhja, për arsye se Allah nuk e ka urnu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Për gjithë atyre të mirave që Allah subhanahu wa ta'ala ka urnu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë njëri që ka pasur më shumë të mira prej Allah subhanahu wa ta'ala, Allah e ka urnu që më ashtu prej këtyre të mirave veç për nisa. Ajo është për dhja. Wa qur rabbi zidni ilma. E thuaj Zoti im, shto ma dhja. Po kjo tregon se gjëja më e vlefshme te Allah subhanahu wa ta'ala, më ngritur, më lart te Allah subhanahu wa ta'ala është dija për fen Allah subhanahu wa ta'ala. Me pos njohuri, me pos dituri për fen e Allah subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, dietarët, ata që kanë dije, që posedojnë dije janë më ngritur, njerëzit muslimanë më ngritur te Allah subhanahu wa ta'ala. Ai sa ke dije, ai që më qenë ngritur te Allah subhanahu wa ta'ala. Nëse pa jesh më shumë në dije, ke më ngritur më shumë te Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala është ka thotë jërfa ilahu lëdhina amenu wa lëdhina utu l'ilme dhe rajat. Allah kom ingrit besimtarët, përgjithsi si besimtarë, Allah kom ingrit, kom ilarësu për mbi gjithë krejës të tjera, për mbi gjithë njerës tjera. E pa ata që kanë dhije, kom ingrit edhe në shkallë, në grada dhe më të lartë. Se thotë besimtarët tjera. Pra po dërtaj e për në këshëllon neve, po thotë kërkon një dhije. Fejna gjithëtu, më nëse nuk mundi me kërku dhije, por ashtu se nuk janë gjithë njerës njësoj, Allah nuk ja ka dhonë këtë mirë gjithë muslimanëve, disa prej tyre. Ja ka dhonë këtë mirë me kampi kërkuzve dhijes. A ka dhonë nëse nuk mundi me kërku dhije, atër që ka me vepru? Fe e hibbu e lehu. Doni, ata cilët e kanë këtë dhije, ata cilët e posedojnë këtë dhije. Mi do është dhijetarët, kështu po në akshillon e budërdojë. Por arsye se dashuria ndaj dietarëve çka sjell, çfarë rezultati ka? Don dashuria ndaj dietarëve bën që ai i cili i don dietarët vazhdimisht me sin lidhje me ta. Vazhdimisht mi pyet ata. Më uzu me thanjet dhe veprat e tyre. Kurse thanjet dhe veprat e dietarëve janë të bazuar në dijen, në Kur'an dhe Sunet. Por nëse ti uzosh në thanjë dhe vepër të djetarëve ja uzu në Kurana dhe në Sunet. Nëse te e bazan fejnë tonën, thanjë dhe
veprat e dietarëve, atëre ke bazu fen tonë Kur'an dhe Sunet. Prandaj apo do të thoya po na thotë nëse nuk keni prej atyre, se keni mosim e kërkodia, atë doni pasus ata posedues të dijes. Doni ata të cilët kanë dije. Ata të cilët kërkojnë dije. Mirë, ndodh dikush nuk mundet me me dosh dietar në këtë shkallë kashnalt. O me kanë dëshria tina ma e madhe, mas Allah s.a. mas Muhammed s.a. me kanë e tyre që e të rëshëgojnë. Ata cilët janë të rëshëgus Muhammed s.a. ata janë dietar. Dukus mojt me arrit këtë gratë, këtë shkallë. Nuk mundet me dosh dietar me zemën tina. Mirë, që ka thët e budardoja, nëse nuk mundet me dosh, bilo mos e urejnë ata. Nëse nuk mundet me dosh dietar, fela të bëgjëduhum, mos e urejnë ata. Për arsye se ti nëse urrejnë dietat, i ke urrejt njerës më dashur të Allah subhanahu wa ta'ala. Njerës janë më zgjedhur të Allah subhanahu wa ta'ala. Po njerës më dashur të Allah kush janë? Janë ata që kanë frikë më shumë të Allah subhanahu wa ta'ala. Po janë ata që kanë më shumë të dije. Inna ma yakhsha Allaha min ibadihi el ulema. Po do të thotë frikson Allahut. Ashtu siç duhet. Me frikën më të madhe kush? Dietarët. Hasan al-Basri rahimahullah ka thon innamal ilmu khashya. Dija çka është me pas frikë Allah subhanahu wa ta'ala. Sa më shumë se ti pajisesh me dija, sa më shumë me pas frikë Allah subhanahu wa ta'ala. Prandaj ti nëse urren dietarët, i ke urrejt njerëz që më shumë të kanë frikë Allah subhanahu wa ta'ala. I ke urrejt njerëz të cilët janë trashëgues drejt për drejt direkt pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Po ajin e ulema, vërë të të nëmbia, që shka dhe Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Më të vërtet, djetarët janë të rëshëgus pejgamberëve. Po ajin e nëmbia, ma vërë të dinarën, vële dirhamë. Kurse pejgamber pas nuk kanë të rëshëgus, skalon si të rëshëgimi ty në asë dinarën, asë dirhamë, skalon pasoni. Po ajin e ma vërë të linë, kurse se kalon të rëshëgimi, dijen. Po në pejgamber, këtora kalon e dhe si të rëshëgimi, dijen. Dijen për Allah subhanahu wa ta'ala, për librin e tij, për sunetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Ai thëlë merr këtë dije, apo ne kërkon këtë dije, që na kalon të shkem pejgamber, thot ai ka marr një hise shumë të madhe, po ka marr një dije shumë të madhe, po një hise shumë të madhe kënaqësisë Allah subhanahu wa ta'ala. Pastaj Allah subhanahu wa ta'ala neve si besimtar në kohë mu që me dosh njën e tjetërin. Ul mu'minun e ul mu'minat, babohum e uli e u gazë. Besimtarët edhe besimtarët janë mishë njën e tjetërin. A nësë si besimtarët kemë obligim me dosh njën e tjetërin. A që dhe me thonë mishë njën e tjetërit? Me dosh njën e tjetërin, me ndihmu njën e tjetërin. Mos me lanë baltë, kur vlojit ka nevoj për ti. Kjo është me konë miki tina. E ata më parsorët që e meritojnë më dasht, pra janë djetarët. Për këtë besimtarëve, ata që e meritojnë më shumë dashurin tonë janë djetarët. E ata të cilët në aksjarojnë neve, fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe në ndryshojnë rrugën tonë, edhe rrugën e adhurimit tonë, qysh në arritë sa më mirë dhe sa më letë, knasinë Allah subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye, e bu të bëjë, këpër mos i urejnë i djetarët. Për arsye se të njësë i urejnë djetarët, atërë ke bo një gjënah, ke bo një krim. Ke bo krim vetës tonë, gjënah, ke me katu. Unë me urejnë djetarët, është gjënah, për i gjënah atë maja në islam. Qysh urejnë djetarët, mi sho, mi ofendu, mi akuzu. Edhe nëse e kam bo në i gabim, për arsye se djetarët nuk e në bagabushëm. Nuk janë përsosën. E po edhe nëse kanë bënë ai gabim, mos më u përhap atë gabim. Nëse u përhap, edhe vazhdimisht të ofendon derën e tyre, edhe vlerën e tyre, atë njerëz çka ndodh largon prej dietarëve. A ka gjuna më shumë se sa, më të madh se sa temi largon njerëz prej dietarëve. Se sa njerëz më marr fen për të dërguar jo prej dietarëve, që janë dietarë për shkak. Nëse muslimat nuk e marrë fenë tyre prej dietarëve, të mëj dietarëve të mirëfillt, dietarë që meritojnë, më thon dietarë të piku kanë ata. Pra nëse ti urren dietarë ose flet për ta ose flet kundër tyre,
Ja ku zanë ishan, atër i ke lërgu njërës për djetarë. Onë nuk ka gjëna matë marë se sa këj gjëna. Onë i ke lërgu njërës që mos me kuptu fejnë Allah së manë atële ashtu që shdojnë. Pra po dërdojnë e vazhdimisht, po na këshëllon, po na thotë që mos me urej djetarët. Nëse nuk mund është me dasht, bile mos urej. Mos falë për në dhënë. Pra është, e kjo, do më në ti ku nuk i urej djetarët, atër në zemrën ta në vendoset respekti edhe madhrimi djetarë. Zemrën ta në vendoset respekti edhe dëshurien dhe i kuj, dhe njëzë e cilët gjullësët e tyre janë bushur me librin Allah subhanahu wa ta'ala dhe me sunetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Për këshillat e tjera të budardas, është që një ditë e budardaje duke i këshilluar, duke i mësuar xhansat e tina, ju ka thonë, inni la amurukum bil khair. Unë vazhdimisht juve, po ju urdhëroj, me khair, me të mira, me vepra të mira. Wa ma kana, wa ma kullu ma amartukum bihi, fa'altuhu. I rëbë thotë, nuk është që gjdo, për çdo gjë që ju urdhëroj në juve, për çdo të mirë, unë nuk është që edhe unë e vepraja të mirë. Kështu po e thotë Abu Derdaja, kështu në zasëve tina. Walakin, inni le ergju, el ejra, fi emrikum. Vi po thotu në shpesaj që Allah s.a. dhe rekom unë është përbim, këto kësilat dhe në të urna që unë përjardhoj juve. Unë përjardhoj në pun të mira, vi nuk do më thonë që gjithdo pun të mirë që përjardhoj unë juve, që edhe unë me vepru ato. Të amon, këto është një rëci shumë e madhe që nëzirëm e kësaj fjale të bëdërdas. Nuk kuptohet për fjales të bëdërdas që a i ka urnur shok të vetë në zansët e tina, me vepra të mira, me sunete, me vepra të cilat janë i pëlqen Allah subhanahu wa ta'ala, pastaj vetë mos mi praktikuat. Nuk kuptohet kështu për fjales të bëdërdas. Apo më kuptohet dhe ma keqe, që a i me urnur me diçka të mirë, këna me rëprut kondër tanë. E vërru diqka që është gjëna. Mirë po e budërdoj e budërmi e të regu në zansat e tina. Dhe neve pas tira, si musliman, si umet, islam, që ti je urdhënum, me urdhënum për të mirë, edhe me praktiku këtë mirë. Mirë po nëse nuk mund është me praktiku këtë mirë, atër mos e le urdhënimin për të mirë. Nëso prej njerëzve kanë kesh kuptu këta. Unë nuk e ka kuptu, ashtu që është do të fena vasë, që jatë, në fena vasë më anë të lezë, që ka thonë, unë e përbojnë një gjënatër, nuk mëjmë i thonë tjerëve, mi urnu për të mirë, ose mi ndalu e tjetë për këti gjënatë. Pse unë e përbojnë ato? E bëdërdoj e përhot, në urësia që nëzirë për kësilës të bëdërdojës, për kësaj përësia e tina është, që të e obligum, më urnu për të mirë, edhe me praktikut këtë mirë. Mirë po nëse nuk mund është me praktiku, më se le urnimin për të mirë. Pra shtu se këtu i kiti dy obligime. Urnimin për të mirë, edhe praktikimin e këti, e kësoj të mire, kësoj vej për të mirë. Nëse nuk mund është me praktiku këtë të mirë, atëherë në bilo më se le një anën obligim. Nëse e le në urnimin për të mirë, atëherë i kelon dy obligimet që janë dajte. Shtu që ti e kjo obligim me urnu për të mirë, edhe me praktiku, nëse nuk mund është, atëherë bilo më se le obligimin të tërë, urnimin për të mirë. Ti e obligu me ndalu për të keqës. Nëse vetë nuk ndalohesh, atër mësele urdhën tjetër, dhe unë obligimin tjetër, ndalimi për të keqës. Në kjo është kërësia që nëzirët për i kësaj fjale të për të pasë. E njëjtë ka dhe për imam Alipët, rahim Allah, që le ka thonë, ma kullu, ma ne mërukum, bihi në falu. Na nuk e vepojnë shdo sen me cilin ne për i urdhën juve, do më në zansëve tjetër. Wallahu tarakna al-amra li ajli adam al-fil ma amarnakum ila bil-qalil. Nëse ne e kishim lëm urdhimet për të mirë, domo nuk e kishim urdhënuar jo për të mira, vetëm atë që veprojnë ana, atë urdhime për të mirë kishin shumë i pakt. Donë kjo kuptohet edhe për kësaj fjalë të mamalit që ti edhe pse nuk e praktikon në vepër të mirë, atë vazhdo me urdhëtia për të mirë. Pra po dërdoj apo thotë që na edhe pse nuk edhe pse po i urdhnojmë për të mirë, nuk do të thonë që ne çdo të mirë që i urdhnojmë e praktikojmë edhe ne. Pra, kjo është sa i përket atyre që kanë dije. Po ata që kanë dije, ata që kanë njohuri për dispozitat, ligjet e Allahut subhanahu wa taala, që janë dietarët, ata të mirat i vendosin shkollë shkot. Ajo që është më pasore, ajo që është më pak pasore kështu më radh.
Prandaj e bodërdoj e bodhët që unë njërdoj njërë për të të mira, mi pos do më thonë, që unë mi praktikuj që do të mirë që urdoj në njërë. Pra arsye se qka unë jam i angazhu me diska tjetër që është marë nësëshme dhe më përsohë se kja. Për shamu kërkimi dijes, për dietarin ose për nëzonsen e dijes, kërkimi dijes është obligim. Prandaj nuk mën me lanë këtë obligim me praktiku një prej suneteve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra si se obligim është ma parësor e ma primar se sa sunete. Kështu bëdhe të bëdhe dërdoja. Unë një ordoj juve për të mira, i pot, one kam prioritet e tjera. E kam dhe sene që jenë për mu ma primar se sa për juve. I po ju, si në zonësat mi, ose si umet islam, pra të rikone gjithë të mirë që i ordoj unë e ma ta. Gjithë të për të mirë. Që unë ju dhëzaj ju praktikon ato. Mirë po one, zë më thonë që gjithë sush me praktikon. Për përse, së në kam gjëra tjera që janë ma primare. Për shembull kërkimi i dijes. Në po momentin kër është i lirë, kër gjenë kohë të lirë, djetarët, në më nëve sahabët dhe djetarët të ta, në shpejtojnë dhe bojnë dhe pra të mira. Që dhe thëtë Allah s.w.t. për i gamë në sasën, për i dha faraqëta, për në sabë. Kër i lirë, atëherë, të i to, bove pra të mira. Do më nëndë, atë mundin tonë, që aty ku ka në veprat mira, në obligime, edhe në sunetet e pejgamberit sonës. Në sunetet cilat është të kënoqëm Allah sonë. O ila rabbi të farëkab, edhe vetëm të zotë të shpresa. Të mënë, djeto është të vepron. Të mënë, veprat e mira, i vendosin në topë. Të mënë, shkallë, grantë, në fazë, në fazë. Aje që është më rëndësishme, praktikon. Mi pon veprat mira, vazhdimisht të ordnojnë. Shtu që, dhe më thonë, do të më kuptu mirë, që ka ka tash më thonë, e bëderdaja, dhe këtë shilo me këtë porosi tjene. Për i veprave të i porosive tjera, shilove tjera të bëderdas, radiallan, unë ka qenë, që aji ka thonë, në dhëtë, në zonësën e tjena, istëridhu billahi, min khushu'in nifak. Kërkoni mbrojtje prej Allahot, kërkoni prej Allahot që të mbroj juve, prej për ulljes nifakut, diftyrsis. Edhe kam pyetur për dëdon, u Allah këshuën një faqë ja dhe dërda, e shka është për ullja, tëmë për ullja ndaj Allahot, mirë po që është në një faqët, që është të dyftërsis, ka thonë, e njora lë gjësët u khashë janë, po lë kalbë u lejse për khashë. Që tu për jëtë më po që është i për ullja ndaj Allahot, subhanët ala, i po zemë a jo të mësme konë e për ullja ndaj Allahot. Kjo është për ullja e në dyftërsis. Pa për dërdoja, po dhe që kërkoni ju për Allah që t'ju mbroj për kësaj për ullje. Pra kjo për ullje e rreshme. Që trupit, nëse dikush të shenë namaz duke u falë, ato na mashallah ish njeri për ullje dhe Allah s'ma. Asë një vizës për bënë namaz. Mi po zemë a jote, nuk është për ullje dhe Allah s'ma. Kështë të kërkona dhe të Muhammedin s'a sëmë. Ewel, u ma jusle bu min hadhi l'umme l'khushur. Gjeja parë që largot për këti umete, është për ullje, da unë për ullje me zemë. Nuk kanë qenë për ullën në namazën e tyre, ashtu që e lypë Allah së në harët. Për ndaj në vazhë në mirë shohim që njerës falen në për gjamia, do shtë në pomje në jashme në dogën qenë për ullën, mirë po zemrat e tyre, shumë pak janë të për ullën ndaj Allah së në harët. Pra për të dojë për në këshëllon eve, për në thotë që nëse ti e gjenë vetën tonë në këtë gjendje, po që te i për ullën namaz me trupin tonë, mi po zemë e ote nuk është e për ullën, atër kërko për Allah së manat alet që të mbroj për kësaj gjendje. Mështetë të Allah së manat alet. Kërko së trejmë të Allah së manat alet. Lutë Allah së manat alet që të shpëtoj për kësaj gjendje të keqe. E lutë Allah së manat alet që ashtu që është të bënd të trupin e për ullën me të bëdë dhe zemën tonë, për ullën dhe Allah së manat alet. Po që ka është për ullja? Namaz që zemra jote me qenë e cyrë, da më shpiti jote me qenë e cyrë. Zemra jote e shpiti jote me koni për ullin dhe Allah së më në talë. Me konsidru direkt vetën shumë dhogël kër i dërtosh Allah së më në talë. Shumë i për ullin, shumë i në shmumë kër e para, kër delë para Allah së më në talë namazën tonë. Kjo është e lëkëshu për ullin në namazën. Mirë po nëse nuk e gjenë vetën tonë ashtu, atëherë po dërgoj po vetë kërko për Allah subhanahu wa taala që më të mbrojë prej kësaj gjendje dhe më të shpëtu prej kësaj gjendje të keqe. Pra mos e bëj
mos e lejo veten ton, mos e lejo shpirtin ton, shpirtin ton që më mu dorëzu. Mos e lejo shpirtin ton që më kanë kënaqur në këtë gjendje. E po momentin e parë që e sheh që zemra jote nuk është e përulur ndaj Allahut subhanahu wa taala, kërkon mbrojtje prej Allahut që të shpëton prej kësaj gjendje të zot në rrugën e drejtë, përuljen ashtu që e don Allahu subhanahu wa taala. Pana e gjemë, së shokë të pejgamene, sa në thamë sahabët, ka qenë njështë më të ullë namazën e tyrë. Kanë bo adhurime, kanë bo namazën e qëmë të mirë, po kanë qenë më të përullë. Nëse shikojmë gjenerata që kanë orë më të sahabëve, e gjemë se ata kanë bo i badet më shumë se sahabët. Një po zemrët e tyrë nuk ka qenë për ullë, në atë që ka qenë për ullë zemrët e sahabëve. Për këtë arsye, kër ju kanë thani Hasan al-Basriut, rahimahullah, ne pëjgjejmë që tabient, gjenata pa sahabeve, po bojnë ibadete ma shumë se sahabet. Po në falin namaz dhe file ma shumë. Po agjerojnë namaz dhe agjerojnë në file ma shumë se sahabet. Pse me ka sahabet më ngritun të Allah subhanahu wa taala, se sa këto gjenata të mëllë. Qëta më thonë Hasan al-Basriut, rahimahullah, që ka qenë për djetarë të abinme, kanë sahabetu të abedu wa kulubuhum wa fi kulubuhum kulubuhum e l'akhira. Këtë sahabet kërë kanë adhru Allah subhanahu wa ta'ala, pa është shka ka qenë namaz, apo agjerim, apo shka të tjetër, këtë zemrët të tjene ka qenë akhiret, bota tjetër. Kanë kërkum knashtin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haula idha ta'abadu fi qulubihim ad-dunya. Dhe po këta thot kur të adhurojnë Allah subhanahu wa taala në zemrat e tyre është dunja. Wa shaytana baina hadha wa baina. Sot po ai ka dallim shumë të madh mes sahabëve dhe mes tyre njerëz. Po këta arsye sahabët ashtu shkoj për disa dietarë të mëvon shumë nuk na kalu neve me shumë namaz dhe me shumë agjere. Dhe këmë atë knaqësinë Allah s.a. gradat shkollë të lotë në gjenet i kanë arrit me sinceritetin e tyne. Anë që zemrat e tyne kanë qenë sinqerta vetëm për Allah s.a. Zemrat e tyne kanë qenë akhiret, jo dunjoj. Në këtë nga kanë kalu sahabët, edhe në kanë kalu gjithë muslimane dhe në ditën e kiametit, edhe muslimane që kanë qenë para tyne përveç pejgamberve, përveç të dërguarve të Allah. Alihim s-salatu wa s-salam. Për porosive këshilla e tjera të budërtuas që ne kalon neve si umet islam është që një dit për budërtaja ka kalu afër disa njerëzve. E ata njerëz i ka po që po e shojnë, po e ofendojnë, po e ofendojnë njanin i cilë e ka po një gjuna. Pra e kanë ditë që e ka bojnë gjuna edhe e ka fillu me shohë dhe me ofendu. Mi thonë fjallë të këshia. Mi a zbulu gjunojnë edhe mi thonë tjere që shfarë gjunojnë të malë ka bërë kërë. Qaj ka thonë e bërdojë e këtyne? Qa këshile të mirë ja kalonë e bërdojë e këtyne? Pra bërdojë e cili ka qenë me ndjeprat, i cili ka qenë i uët, i cili e ka ditë i loqën, bërën, atëshërimin, qysh me vefru me ata njerës, cilët të nërgu pej akiretit, edhe i dhamë më të sojë dunjojë. Cilët është i loqën për ata njerës, cilët i ndonë më zgjënohëve. Cilë është i lasi për ata njerëz që e dikan zemrët e tyre smutë. Tonë, s'ka arrejt akonë i pasru zemrët e tyre me Koran edhe me Sunet. Mirë po i ndonë, mos gjinarë. Ata s'ka thonë, e vëdërdoj, e rajtëm, në vëgjët të muhu, fikaj i kalibin, helëntu muhrigji, helë të kunu muhrigjihi minha, thëtë, ju thotë atyne, a keni po sikur të kryt po këtë vëllon e ju, që është në fund në pusë një punari, a kështë të lorë më vdek atyre, apo kështë kështu edhe kështë në zërë për atyre. Për atyre. Pasaj shka dhe thëtë, fes e lëllohë el afje, fahme dëllohë al el afje, o la të subu a khapun. Pada e thëtë, falenderonë Allah, subhanu të alet, që ju ka pështu juve për këty gjënaj, e mësë shani, mësë ofendoni vëllon e ju. Pra për dërdoja për në mësën e dhe, si me vepru, ne kër e dim që një vloj joni ka bo një gjëna.
Thot vepro me to sikur se e gjen Allah tani që ka ronë në fund pusit, në fund bunarit, e shkëto prej atë se gjenje të ronë. Mos e le me vdekat. E njëjtë është nëse të është një vla tanin i cili e ka bo një gjëna. Mos fillo pasaj të mi thonë atina pëse këra, ose mi thonë, do më nga ju shambulli që ka më në budardaja, mi thonë pëse këra në pusë. Pëse nuk ishe i kujdesrëm. Po njëjtë do të me vëpru edhe me vla një cili bo gjëna. Mos mi thonë pëse e bo në këtë gjëna. Pëse nuk u kujdesë. Do me ofendu, me shaha, me akuzu. Për arsye se ai ka rënë në kurthën e shejtanit. Po shejtani vazhdimisht e gjahton njeriun. Edhe i vendos kurtha. Edhe patjetër kimë rënë ditë në kurthën e shejtanit. Kimë bën gjëna. Për këtë arsye edhe ti, në të ardhmen kimë bën gjëna, sigurisht e vllajt. Për këtë arsye mos e shoj ato, mos e ofendo. Mirë po, bëj diçka që më shpëtu vllahën tonë prej atij gjëna. Këshillo. Jepja një këshill të mirë. Përkujto me Allahun, për Allahun subhanallahu. Përkujto me xhenat, me xhenem. Frikson. Qajtë të arbojt prea të i gjinat. Mirë po, mos filla me shumë me ofendua se edhe ma kjesja, mos filla me ja përhap atë gjinat e tjertë. Mos ja përhap atë gjinat e tjertë. Për arsye se tinës ja përhap atë gjinat e tjertë, Allah së panë të alako me të përhap të mitat edhe gabime tua të njerës. A që shkohon hadithet të pejgamberit sa thonë, që kur Allah së ty të përhap të mitat edhe të këshia të njerës, të njerës e tjerë, atë dhe Allah e pështon njerën edhe nësë është në branda, shpime vetë në mëgdeb kur. Po nuk dalë më përzime njërës tjere dhe me bo gjinohë, mirë po Allah s.a. Kur dënë që njëre me përshru, për shkak saj ja ka përhap të meta dhe gabime në Allah vetë, e përshtonë edhe në brenda shpinë e tina. Po, kjo këshilë, e budërdos, kjo përësi e budërdos është të përësi dhe matë maje tina, që nga kalon neve, për këshilë dhe matë maje, dhe matë shtore. Po, nëse shetë një vlo që ka bo një gjinohë në mëkatë, a tërgjeja një arsye. Nështë ta ka posë arsye pëse ka rona gjina. Mirë po mëse akuzo, mëse shoj, mëse ofendo, mëse përhap. Për arsye se ti nëse pilon, me apërhap që shë shojmë një që ndohë të vrazdia jonë, që kur të shojnë gjinat e tjerve, vazhdimisht i përhapin, filoni ka bështu, filojnë mi shoha, filojnë mi ofendu, filojnë mu përqesh me ta, mirë po apo dërdoj e puna këshulloj që mësë me vëpruksa. Gjeja një arsye. Arsye to. Edhe, nëse i pyta ta, qëka ke bo ti, që mi largu këta, që i ka bo këtu gjëna, për vëzini e muslima, qëka ke bo që mu largu për këtu në gjëna, nësë me e vërpo ato këtë s'ken bo kësh. Ate problemi, edhe keqë është e ti, që s'ken tërmarë diçka, që ata vëzini, ata muslima që i ka ra, viktim e shëjtanit, i shpetu për i kësajt putë e shëjtanit. Ti e i cili ke bo keqë. Pra arsye, në islam është ndalume me shoh gjinahësharën. Me malkua se me shoh gjinahësharën, në islam është ndalume. Ju po të thirë se musliman do të me shpejtu që atë vëlla muslimani, cili ka bo gjina, me këshilu dhe me largu për ati gjina. A nëse ndodhe kundër ta, folë kundër tina, ofendon, ose ja pra hapë gjina, të tërti e bo mjetë për mjetëve të shëjtanit. Qështë e bo mjetë për mjetëve të shëjtanit, Muhamedi sa sa më ka thonë, men ka le helek e nëz, fe hua e helek e hum. Kushtat janë shkatru njerëz, a është ma i shkatru me i tyre. Për arsye se ti me këtë fjallë, me këtë qëndrim që e ki, me këtë fjallë që për hap të tjertë, ja bo shkak që dhe tjertë më shkatru. Pse kështu? Për arsye se ti kur fillon me thonë që filoni ka bo këtë gjina. Atër a i cilin zamën tina nuk ka imon, pa mon, imon që është do të me pas, imon i tina është i doft, a i mendon që të mirat, kërë kanë shkatru. Njerës të mirë, mos pas ka këtë dunion njerës të mirë. Pas kanë mendë veç gjynashartë. A hëtë mas i pas ka veç gjynashartë, kërë ka përhap e kjeqë, atër onë po bëjë gjynohë. Pra me cëtë të vanë mja përhap tjere të mjetat, kje bo mjetë për mjetëve qëjtonit. Edhe kjeqen, ashtu që është ka përshku pejgamberi e sasom, kjeqen ma i shkatru një tjime. Për këtë pejgamberi e sasom ka thonë, që ti nëse flet, qka do që ndëgjojsh e përhap të tjertë, ajtë një dhe përkështohet, se hua ehadu l-kadibejni, e o ehadu l-kadibejni. A është njëri prej rëndësave, prej gënjështarëve. Nëse ti fletë dhe përhopë, gjdo fenë që e ndëgjën, ti kemi si njëri prej gënjështarëve. Për këtë arsye, në si musliman, do të mi pau vetëm të mira qenë. Nëse një që një vëlo, ka bo një të mirë, përhapë e këtë mirë. I pojon prezencë tina, përhapë e të tjertë. Mashallah, filoni,
po agjeron në file. Mashallah filani po falë namaz natës. Mashallah filani po mësën Koran. Që tjetë, kur të shojnë që e mira o përhapë, dhe tjetë pekalojnë me veprat mira, nëzisi vetën, dhe kjo ndikon të ta, që ata me bëgë të veprat mira. Nësë me akalu tjetë me veprat mira, e nësë me kanë tjetë, matë mirë të Allah subhanahu. Jo, nëse ti thuaj që filani po bën këtë gjëna, filani po bën këtë gjëna, filani po bën këtë gjëna, atëra i cilin nuk ka mendje që ndosh ose s'ka iman të fortë, imani ti ndaj dot thotë e mirë, e kjo është apo sa vujt mirës. Pse mos më bëvon pe aty në që bën këtë gjëna dhe më kënaqsh me këtë gjëna, sipas pretendimit aty. Po apo do Allah më shëroft edhe çoftë kënaqur me Budardan që na ka lënë këtu këshilla kaq të mira edhe na ka fshëluar si në puna, në raport me Allah subhanahu teala dhe në raport من مسلمان تعالى نرسة تيك الله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.